Në Shkodër janë një numër i madh shkolla shtet cilat kamerat e sigurisë nuk janë vendosur nga bashkia por nga prindër apo projekte të ndryshme. Dy shkolla të mesme, Jordan Misja dhe 28 Nëntori, kanë vendosur fillimisht me kontribute prindërve disa kamera e më pas janë përfshirë në një projekt të Ministrisë së Arsimit me agjencin Aksh. Ardian Andreu, drejtore i tek shkolla mesme Jordan Misja, për gënjeshtron edhe u bashkin lidhur me vendosjen e kamerave të sigurisë. Pritem se bashkia po e përgjinjëstronte vetë një lajm të tillë nuk është të vërte që bashkia shkoder ka vendosë kamerat në gjimnazin Jordan Misja. Këtu ne kemi vendosur për para 2 viteve gjysë me një vendim të bordit të shkollës dhe pastaj një pies tjetër të kamerave janë vendosë në kuadrin e projektit e-learning, pra që është digitalizimi i shkollës dhe janë edhe 20 kamerat të tjera të vendosura faktikisht në një bashkëpunim të Ministrisë ministris e Arsimit, me aksh dhe nuk ka asnjë lloj kamere të vendosur nga Bashkia shkodres. e Shkodrës. E njëjta gjë ka ndodhur edhe tek shkolla 28 Nëntori. Direktori Albana Bushati shpreh se kamerat janë vendosur fillimisht me paradë e prindërve dhe më pas kjo shkollë është përfshirë në projektin e Ministrisë së Arsimit me AKSH. Në gjimnazin 28 Nëntori prioritet është siguria e nxënësve. Dhe ne si drejtori i kemi vendosur kamera. Nuk është rrisi për gjimnazin, sepse ne jemi shkolla e parë në Shkodër që me vendim të bordit të prindërve kemi vendosur 8 kamera në gjimnazin 28 nëntori. Kurse pjesa tjetër e kamerave janë vendosur nga Ministria e Arsimit janë 22 kamera që janë vendosur në një fasë të dytë të projektit të shkollave digitale. Unë kam këtu edhe kontratën, proces verbalin, aktin e dorëzimit, mes gjimnazit 28 nëntori, dhe Akshit, që është Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit. Duhet të ketë një deklaratë nga Drejtoria Arsimore dhe normalisht edhe gjithë drejtuesit, sepse është vendimi i bordit të shkollës, është financimi i prindërve të gjimnazit 28 nëntori dhe unë ja di, do të për falënderim kontributin e tyre. Me gjithë vështirësitë ekonomika, ato kontribuojnë për mirëqenien e fëmijëve të tyre në gjimnaz. Në total deri tani Janë katër shkolla që e përgjënjë bashkinë shkoller, duke njësur nga shkolla e muzikës Prengjakova, shkolla Branko Kadia, dhe se fund me shkollat, Jordan Misja dhe 28 në tori. Tashme, bedet për tu upar se ku i ka quar parat bashkia shkoller për kamerat e sigurisë, duke qënë se nuk është ajo që ka bërë këtë investim.